Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim, mirë se erdhët në një tjetër video. Sot nuk jam vetëm, jam me Evën. Prezantoni dhe ju viktimat e videos së sotme. Arani. Ne viktimat jemi ne. Po, do të thënë jemi dy viktima në këtë video. Sot ne menduam, meqense ishim rrugës për Muskat, menduam t'ju bëjmë unë edhe Eva një prank burrave, t'i vëmë në siklet, duke krijuar një prank sikur ne të dyja zihemi, edhe shikonim reagimin se si dy shokët këtu mbrapa që janë burra tan do të vijeshin në siklet ose si do të reagonin. Por këta çka ka ndodhur mos ta zbuloj. Nëse doni ta shikoni si ka vazhduar pranku, diqeni. Tani si përfundim ku do vemi? Po ku shem mund qitë një? Lash Fraser Suite. Vesh të aeroporti. Ta apartamente i ka të më dhaja nga 80 metra katror me kuzhin, me vëndënje, me gjitha. Tani ne do shkojmë Muskat. Këtu çdo gjë është mbyllur. Nuk është se kanë një gjë hapur përveç se qendrave tregtare. Edhe ushqimin do ta sjellin në dom. Kështu që unë them ku është doma më e bukur? Sorry. Mbyllë. Ku është doma më e bukur, them unë, atje të shkojmë. Kush e ka dhomën? Po opcion tjetër kush është? Çfarë hoteli tjetër kemi? Tjetri. Tjetri ishtë e... Kua e dimore? Ka... është kjo... Kua e dimore? Kërë që ka vaj? Windham Garden, Muskat. Ku është kë? Ky është më në qytet. Ky është më në qytet. Dhomat i ka më të vogla. Është më e vogël si godin. Është më mirë kë. Po i ka dhomat më të vogla. I ka dhomat më të vogla. Po mëse hotel është e thjesht për të fjetur dhe vem. Anty, po të paktën të jemi në qendër të Muskatit. Dhe të shofim qa do jetë hapur. Do vem qendra tregtare. Po qendra tregtare me makinë. Po mirë, po si të që do bëjmë në gjithur me aeroportin. Unë se më mirë të ajtë aeroportit, pak të një ka dhomat më të bukura. Dhomat nuk rasojnë fare, dhomat që ka ajtë aeroporti janë komplet luks. Po është ku të bëjmë në aeroport? Po ku do shkosh, mëj se s'për kuptoj, që do bësh në qëndër të Muskatit? Po të shofim pra Muskatin, se për që po vemi? Mirë, bëjmë qa duash ti, si gjithmonë qartuash. Po jo, do bëjmë si do ti. Po pëse t'ka da një erë keq? Po, jo gjithmonë mirë. Dansë në qytet, dansë në aeroport, dansë në fshat. Lule, nuk po flasim për suitën, po flasim ku do flëm ne çiftet. Po du, po mendoj për vetën tim, Elma. Tani ne kemi ardhur gjithë bashkë, nuk ka kuptim ndahemi. Po nuk është ideja tani të bëjmë dakord. Po mirë, si në qytet, si në fshat, si në aeroport, ka suitë aty. Ti të suitë aty, Arani, të atyri të suitë aty. Ne po themi ku do vemi, ti thua suitë. Ka suitë. Kanë të dyja, kanë suite. Unë jam për atë në aeroport për vete. Ka suite, po dite që ishtë pecit se nga plake. Unë jam shoferi, unë vendos. Po? Qa është ki mua betan? E fjo kasa të se plasë. Rite që, i rite me ato... Nuk e rizë do, se bën zhur pas taj. A, oke. Bën pipip maksimumi. Si përfundim ku do vemi? Unë them të vemi, si thot, gruaja ime. E, shumë mi gruaja jo të thot. Po, ti janë në që thot? E, unë më s'ka të alla, që atë për fshatë. Ku do gruaja? E, kërë ku do gruaja. Shushë, jemi 2-2. Ta shi vendosë Araniti. Ku do vemi? Unë mendoj që në gjithmonë hotelin e ka zjedhe Eva. Gjithmonë. Ku e kam zjedhër unë? Ti dhe në Dubai e zjodhe ti. Kështu që unë mendoj ku dua unë tani, jo ku do ti. Gjithmonë kemi bërë qa do ti. Do shkem që ndër trektare sot për shetim. Po së të ka dalë keq? Të ka dalë në jërë keq? Po së ti me së ka dalë në jërë keq. Po mirë tani, ne do vim aty, qa do bëjmë? Do vim dorim vetëm në hotel, qa do bëjmë? Tani është ditë lindja ime, ky është udhtim për ditë lindjen time, kështu që ku dua unë do të ma plotësosh me kënaqësi. Po bëj pagon ti, vemi ku duash. Po s'bëj pagon ti, kështu që do të qeras. Do vendosim. Do shkem në hotelin. Hej, po tani. Desa po e zëngoj. Çfarë ndodhi? Po që shkjo me të lypur hotelin? Jo, së shkjo me të lypur, po thua ti vendosi unë. Qa më bëtë, ua? Po të ashtë i përbërë, po që po. Po ko do ka priqë, o tani, dua këtu se dua unë. Edhe ti ashtë të po thua, dua këtu se dua unë. Po ka më sen, se ti në dhomë do rishë, më shumë. Po në dorim, vetëm në dhomë. Po në bajer një të pak të në rihë, unë janë të kërja shtë, apëse do rihë një këtu në makinë.
Në është ideja të vendosim se kemi ikur për qëtë kemi ikur. A, këtë lirë, qëtë lirë, po, vazhdo atë shumë. O, ala një. Po, edhe ikim shpinë. Që është këmë akëllë? Jo, unë si kemë shpi për vetë, unë jam njësë për në Muskat. Se ne si kur kemi dalë për këshu, për të raur, kemi dalë, kemi vajtë për qef, oti. Fiksë, për që. Ne se e vendose, një bërë një qatë da një. Qa se na vini dhe ne në sikleta, kupton, na detyroni që t'i këthejmë brapa tani. Papa, në këthejmë brapa. Mere, mere, që sharake, vëricohë. Unë për vetë duat aji që është në qëndër në Muskat. Edhe unë atje duat. E ti atje do? Po t'i ku do ti. Jo, jo, të tjetëri unë. Më li me atje. Atje të imi duaj. Në që më atje, i ku duash pëste. O, po pse, ne kote erdhëm 5 veta? Po tani, ti s'pë bje d'akord, se ka më fajn. Po mi, merë taksi i ku pasaj. Jo, se do marë taksi, unë këmi makinë. Po e po unë? Ju në ti e regull, ti ku do që shkosh je në suit. Mos të kupte, mos hapi njeri rrugën këshu. Ajde, një këtu tani. E, ti si është mua beti. Idu një këtu, bashk. Mua beti është që ne pjemi njësur për qefë këtu. Edhe nuk duhet të diskutojmë tila i gjera, do vemi tek një që do zjedhim neve, që unë e Andi. Ose, o dhe ti bashkë, bravo, edhe Araniti, një svitur Araniti. Se shumë po... Leta zjedhi Araniti. Do asë zjedhi. Jo, jo, leta zjedhi Araniti, që e... Dhe se Araniti do vendos, dhe japi... Asë të muskat, asë... Dhe mendimi gros duhet konsiderohet të paktën. Po bravo, po jo... Jo t'ka peni për flokësht e tani. Jo që mos basohet mendimi gros. Vetëm konsideroj. Mi bërë një qatë anë. Një qatë duam? Ku do shkëm si përfundim? Nuk do shkëm. Në të vendosim burat me që se e morim për si për. Ku shkëm për qenë, jo dhe, po pale. Aranit, ku do vejmë që? Ku do vejmë? Ma pa, do mos më lini të pak të ose. Po kërë kemë piski hotel. Shumë e bukur është. E peti që është i bukur. Ures, po ju kërkoj njëri opinion. E pashën që është i bukur, pëse që problemi ka? Ka parë, një kulturuar për Muskatin. Një, më fjesht pjeta, pëse e mërë tërsti? Po që shkjo e ke parti? Po e ke parë se the direkt shumë i bukur është, thash pëse pjeta një. Po e ka parë, pra se ka qëna jo, groja atë italianit, ma atë italianit që kemi komshi. Se qa jam unë njëri pa dalja mund? Unë nuk të thash, jo se që farë ofendim, a shu e mërë ti. Shumë tension ka aktu, nana jote, se kuptoj do të unë, qarë ke, ke shumë. Si është problemi? Si është problemi? Që tha mirë kë, apë mikraun atje dhe provej kush bëni një mundje dore, kush e ka dore më të fort, braun më të fort, a e fiton. Edhe nesër, pas nesër... Të ju tani, t'ju bëj një pyetje, po nxisni shërë, po nxisni shërë, se s'po e marrë veshë. Jo pra, mundje dore, nuk thamë boksne. Mundje dore, ola. Mundje dore. Edhe? Edhe dore. Kush është më i fort, do... Do vemi të hoteli të tjela rani. Po, jo po të shti me monedh, apo me Texon Beach i këtu. Po ta në shikë shu jemi neve, ose... Hajde këthemi në brapa. Po pëse të këthemi në brapa, kjo është ditë lindja ime, pëse duhet me aprishim mua ditë lindjen? Nuk po të aprish njeri ditë lindjen. Dhe të bijem një mëndje 5 veta, kaq. Me logik? Po mi vini me mëndjen ti, me pasaj. Po pse me mëndjen të ndë? 5 veta, 4 veta me mëndjen të ndë. Mi votoni pa, ku doni? Zduam, votoj më zionit, kemi qef të shkem zionit. Ke qef ti të shikosh mua që zionit? Po, bëni qik shemë. Po ne si mi zëndoj njerë njetën tonë që të zionit sot? Po mi vratë, bëj qik mundje dore. Po pra, me që zionit zënë, qa po ndodhë sot? Se s'po e marim vesh në këtu, apo të temi në shpi fare. Po tani unë gjithë monja kam respektu mendimin. Ku do Eva, qa do Eva, si do Eva, vetëm Eva, mos të vetëm unë. Pa, vetëm unë. Pa, shavar, se i ke bërë qita që kam dashurun këtu. Ajo që me madhe ti sot këtë ditë linjen, letë betë si thua ti sot. Apo jo? Po pra, ja. Po ti tani me jeme grona, po jeme Gjermani, se s'po të marrë veshë. Kush është Gjermani, më falë pak. Pse e marrë pak eshti? Po që kë jeme gruana po jeme Gjermani, në të një unë jam Gjermani, jam... Po tani buri im thot le të bëjt si do ti, normal që do freke mund. Me që kishtë edit një njeme, i thot të pos do ti... Pas taj ndosha ti e ke gabim që u bëdhe buri jot me mua. Jo nuk e kam gabim, më thjesht do të sheshoj ujra taj. Oh, zoti, ma të bëni qa doni, pra. Që të ndonë? Se e ka të të mund dhem... Ke bëstër vidje do pote fundit, ses... Varani do thosh në imam fisë, po të gjerë e rëndë situatë. Qa po për tua? Ska. Po thua jo, se... Qa do një? Po i ku një një shpi fare dhe s'ka një fare një shpi aty edhe... E do një mundje dore, e do një...
Doni ta bëni box apo doni ta bëni taekwondo? Çfarë do të flasni që ja, zonja na shpërzitur sot zonja. Edhe ti nuk e më mirë se po ajo. Po s'jam mërzitur, un po thjesht po kërkoj mirë kuptimin, të bëj ditë lidhje siç kam dëshiruar. Ti e do dhomën për foto me motor, unë duat vetë të kënaqem në muskat. Ashtu. Po s'ke ku kënaqesh, do gjem një vend. Pastaj unë, me që kam. Ashtu, ashtu, ashtu. Futja. Duro se po e sharoj tani. Po do na gjesh na një dhomë aty, gjeta një dhomë. Unë do. Unë vendosa. Tashi, që po për mua. Le të le, ham, unë ne vendosëm. Ne po shijojmë spektaklin. E doni joni? Po mi më një pyetje kam unë, juve nuk ju vjen turp që po zjen 2 gradë me njëra tjetrën? Jo, ne na vjen mirë, sa bukur. Ne duhemi shumë. Ju jeni komplet shqiptar, për zoti, si mund të të pëlqej kur ti shikon një konflikt midis dy nusteve, të dy shokëve? Shikon, nëse ne. Në një moment shefi, vaj halli në një moment halli. Gjot. Fal. Në qoftë se ne e shikojmë se ka një konflikt midis dy gravërëve përkatëse, ndërhyjmë edhe ma plotësojmë qefin që të dyjave. Vinë suati aty. Po duke parë që me intelektin ton, me inteligjencën ton, me intuitën ton, që ajo gjëja atje po pulson, piu. Ajo gjëja atje. Atje pas, atje. Po ju ma atje kanë ndezur Eva, ku t'ju në shkreta? Ku që kanë ndezur? Ku ke ndezur ti? Po që po pulson ajo? Po nuk e di, se po pulson, nuk kam ndezur që ja shife, është bosh këtë e mua. Po ajo po pulson, ku ti tregon bosh? Ka që? Ka afroja qik, si dhe qik të? Nuk shkune, se është në gjitur. E kam gjitur mbi kroskot që e ka e... Kroskot. Qa se këtë qa? është në gjitur, nuk hiqet. Po iko se po e si minuta të da qa. Po shqite, po minuta. Dalë e se ra bateria do ju duhet për më vonë. Po minuta. Ja, se më stuket se... A i ka një ore ka parë... Po mirë, oke, mora me që e keni e kuptoam që e keni par kamerë. Po mirë, ju vjen turp që ne zjemi dhe ju u bëni se hirë? Po ne e pam që ju bëzjeshi, te kuptuam. Që ishte kot, që ishte sken. Ne po ju mbani misot. Juli! Jo, inteligentët ju! Po mirë ti do, heqësh dorë nga atë, mi prishësh prankët mua? Jo ti mua do bësh prankët, mua gjithë të bësh prankët, ore se këtë, mirë në video po të dalën të. Po pëse sigur qa ka video, qa ka të dalësh të video, këtu të qikoj njerë të caj bukurje? Ke kryuar dhe fanset e tua, ty të thonjë... Nuk dua fanset! Mba buri, mose! Njerë të marë fan, mba e burin se e po të shket. Nuk dua fanset. Sdo fanse? Yeah. Dile burim aty se burim do fanse, dile aty të qofi. Sdo la për fare. Bëni që fanse i vëse. Para një ti. Pa martojnë. Si për shundim dhe... Në qofë se një, do njëshmë në një gotë për e rani ti më kontaktoni në? Më kontaktoni mua dhe ju lidhun pasaj ose e fën që nga të të vjave. Okej, si që pam, e kam kuptuar prangu, në qa minut e keni par prangu? Deri kur ishit të vetë vetja? Si, 2-3 minutat e parë, 2 minutat e parë. Oh, pas. Ok, do shikojmë vi që ngemi ta u kotë, që ngemi la u kotë, ne? Ok, Jule, je mirë ti? E që të smitën? A i nuk ka marrë vetën akoma, më duke të... Që të smitën gjëta... Po ti po t'je, dje që ishte prangu, apo jo? Ja. Jo, vetëm këta, po i pëse si të reguat këti? Araniti ishte në këtu, po merej me flokët. Araniti, di qa me ndonë në këto momente, mirë këto, po unë që dua këtu. Jo, se e vu në sikleto, normalisht, se qa ne jemi 4 veta këtu. Araniti ka e vu në gjyre të tërën, Araniti s'dinte ka të votante. 4 qifte, 2 qifte. Gjyre, thuaj të drejtë, ku e dojë tja atë hotelin, aeroport, apo në... Ti jetë o lule vetëm të dhomë suit. Vetëm të marë suit. Vetëm të na e që ne qafe se ja kemi. Ma në gjithë. Do ta bëjmë mbylljen e videos, po do të bëjmë dhe fillimin, se ne s'kemi bërë asë hyrje. Kështu që bëjmë njërë mbylljen. Kjo ishte videoja pranku që ju bëm burave, më në siklet... Tentativa për pranku. Po se në fillim se pat ju mos bëjko. Po tentativa se pranku nuk doli. Dhe më i shurtuari është Araniti. Okej, shihemi në videon tjetër, do përshëndesim pak se ishit pjesë e prafën. Pafshim! Pafshim! Pafshim, kalamaja!